Duhet përshëndes Danielën, e cila kërkon të di nga unë se sa e vlerësoj të suksesshëm këtë koalicion aktual të këtyre 4 viteve dhe cilat reforma do të mbështetet LSI në fushatën zgjedhore. Duhet të falenderoj Danielën për këtë pyetje dhe siguroj se ky koalicion ka treguar që është një koalicion i qëndrueshëm dhe që ka arritur të siguroj një stabilitet përgjithshëm politik dhe ekonomik në vend dhe duke patur me konsiderat rrethanat rajonale, europiane dhe globale të një krize që ende vazhdon dhe që është me pasojë tepër të ashpra, sidomos në vendet tona më fqinje si Greqia në radhë parë, apo edhe Italia, që janë dhe partnerët tanë kryesor, tregtar dhe ekonomik. Pra duhet të theksoj se ky stabilitet dhe kjo qëndrueshmëri pasi diskutim që është një sukses edhe këtij koalicioni që LSI ka realizuar dhe ka kontribuar deri tani. Mos harrojmë se brenda vitit parë, ky koalicion arriti një sukses të jashtëzakonshëm, që ishte realizimi në kohë, pra brenda vitit parë të qeverisjes i premtimit për liberalizimin e vizave të gjithë qytetarëve shqiptarë. Dhe të mos harrojmë se kjo nuk ka qenë lehtë, përkundërzi janë plotësuar me qindra e qindra kritere strikte të vendosura nga Bashkimi Evropian, jo vetëm ligje, apo akte të ndryshme administrative, por edhe investime në teknologjit nga më modernet për kontrolin e kufirit, dokumentave të udhëtimit e më radh. Natyrisht që në rast se situata politike në vend do të kishte qenë më bashkëpunuese, nuk do të kishim patur bllokimet, bojkotet e vazhdueshme nga ana e opozitës, por do të kishim patur një dialog më normal si në çdo vend tjetër demokratik dhe evropian, pasi diskutim se shumë energji të cilat për fat të keq u shpërdoruan në drejtim të konfliktit politik do të ishin investuar për politika edhe më të suksesshme ekonomike apo sociale. Megjithatë, për sa i takon fushatës ardhshme, natyrisht që LSI në qendër zëvendës do të ketë problemin e punësimit dhe problemet ekonomike. Në përgjithësi, pasi ato janë problemet më shqetësuese dhe më të mbreta për çdo familje shqiptare dhe për çdo tri sot. Në këtë drejtim do të kemi një program dhe një projekt konkret i cili do të synoj për të mbrojtur vendet aktuale të punës, sepse kriza që ne përmendëm parë vazhdon, por njëkohësisht edhe për hapjen e vendeve të reja të punës. Ndërkohë që nuk do të harrojmë që njëherë masa që marrë gjatë tyre viteve, sidomos në mbështetje të biznesit fason për të lehtësuar kostot e tij, i cili është biznesi kryesor punëdhënës sot në Shqipëri. Me ato përpjekjet tjera po bëhen dhe do të bëhen, sikurse është edhe heqja e tatimit për pagat deri në 30.000 lekë të reja, që është tjetër kontribut në interes të gjithë të punësuarve me të ardhurat të pakta dhe modeste. Ne do të dalim me një plan shumë të qartë dhe shumë konkret përse ta kompunësimi dhe problemeve ekonomike dhe besojmë se do të jetë një plan realist i cili do të na kryoj mundësin jo vetëm për të bindur të gjithë qytetarët për atë se LSI është i forcë me këmbë tokë, me vizion të qartë dhe që njeh problemet dhe angazhuar për të zgjidhur, por njëkohësisht besojmë se do të na kryoj mundësin për të patur një përfaqësim disa herë më të lartë në kuvendin e ardhshëm,
dhe një rol akoma më të madh në qeverisje, sepse kuptohet që dhe aftësia për të mbajtur premtime varet nga mundësit dhe nga instrumentat për realizimin e tyre, dhe ne besojmë se rritja e kësaj vote do të jetë mundësia më e mirë që do të na jepet për të realizuar premtimet tona. Faleminderit.